Mirëmbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këmbëshërim. Në qendër të emisionit sotëm është pikërisht dekriminalizimi dhe për diskutuar në lidhje me këtë temë un kam të ftuar gazetarët Llambi Kallësho dhe Naim Hoti. Mirëseret në emisionin Këmbëshërim. Mirëseret. Mirëmbrëma. Kohët e fundit kemi shumë zhvillime, është çështja e Doshit që ka hyrë në një fazë shumë interesante zhvillimi, kërkohet arrestimi i dy deputetëve. Do doja mendimin tuaj pikë së pari zoti Kallësho. Natyrisht që është tema, një nga temat më aktuale, më të ndjeshme, më të prekshme të realitetit për shumë arsye, pasi bëhet fjalë për dekriminalizimin e politikës, dhe natyrisht që ka sensin e mirë sepse peshku qelbet nga koka dhe problemet këtij vendi kanë ardhur kryesisht nga koka, nga problemet e politikës, nga personat, jo vetëm personat e inkriminalizuar, por dhe personat pa backgroundin e nevojshëm për të drejtuar, pa vizionin, pa performancën publike, pa integritetin dhe mendoj që ajo tenxhere e presionit ishte fryrë deri në atë moment sa valvula nuk e mbante më dhe ndoshta shpërtheu tashmë me valvulën Doshi, por mendoj që është një problem i trashëguar, është një problem i trashëguar. Nëse do më lejoni disa minuta të bëj pak histori në lidhje me fenomenin, mendoj që ky problem ka vite që është trashëguar në politikën shqiptare. Ka vite që personat të inkriminuar apo persona me probleme, persona pa background përshtatshëm dhe pa integritet moral janë futur në politikën shqiptare si ai gram i keq i cili me kalimin e kohës i ka zgjeruar rrënjët dhe është bërë i qëndrueshëm dhe ky qëndron dhe këtu është problemi i madh. Shiko, nuk është e rastësishme ajo vale e fushat që ka lindur për pastrimin e politikës. Nuk mendoj se vjen vetëm nga vullneti politik i forcave politike shqiptare, qoftë majtës, qoftë djatës, pasi për mendimin tim i gjithë spektri politik shqiptar ka pasur probleme të kësaj natyre, të paktën forcat e mëdha politike. Por mendoj që underground ka një presion nga faktori ndërkombëtar. Ndonëse nuk është shprehur haptazi, ndonëse çdo gjë ka qenë në formatin e deklaratave, në formatin e reagimeve politike, por mendoj që sidomos nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili është dhe partneri ynë kryesor dhe ndoshta është dhe shteti që ndikon më shumë në politikën shqiptare, ndikon më shumë në shumë drejtime, ka pasur një presion pikërisht për të bërë diçka reale, për të goditur këto peshkaqenet e mëdhej, pasi deri tani unë kam thënë në biseda të tjera, deri tani në drejtësia shqiptare ka goditur vetëm peshqit e vegjël, nuk ka guxuar asnjëherë që të shkojë në sferat e larta. Dhe unë mendoj që çështja Doshi pavarësisht se kërkon çështja Doshi apo çështja Froko, pavarësisht se kërkojnë analiza të veçanta të dy rastet, pavarësisht se kanë dhe ato backgroundit në politikë, por përsëri unë nuk e konsideroj këto çështje ndoshta çështjet e forta të politikës shqiptare apo të reagimit për pastrimin e kësaj politike. Mendoj që ka nevojë për një katarsis më të thellë, një katarsis më të thellë i cili natyrisht kërkon kohë, kërkon vullnet dhe shikoni me kujdes, edhe çështja Doshi e cila lindi si çështja dhe që më pas u amplifikua, lindi në momentin kur personazhi preku interesat e kraut politik që përfaqësonte. Pra, nuk është që lindi vullneti natyrshëm për të goditur një rast, por lindi në momentin kur ky person preku interesat të politikës shqiptare, preku interesat qeverisjes. Pra, un do të besoja në një operacion kirurgjikal të shëndetshëm në momentin kur ky operacion nis në mënyrë të natyrshëm, jo i stimuluar nga faktorët veçantë interesash apo faktorë të tjerë, por kur
ky operacion nisë në, në mënyrë të ndërgjeshme për të goditur fenomenin, për të goditur fenomenin për të, për të treguar një pjesë të politikës shqiptare se nuk e ka vendin politik, por e ka vendin diku tjetër. Për të, dhe mendoj që shumë, shumë e shëndetshme nëse kjo fushat ose kjo luft bëhet sinqerisht pasi jo vetëm që godet inkriminalizimin e politikës shqiptare, por vlera e vërtet e kësaj goditje është fakti që dhe pjesët e tjera të shoqërisë shqiptare, pjesët e tjera shqiptarë shqiptare, cilat janë mësuar me krimin, sidomos me krimin politik të kenë frikë, të zbrapsen, të tuten, sepse mos harrojmë që zgjedhjet në këtë vend gjithmonë kanë qenë me probleme. Qoftë probleme nga e majta, qoftë nga probleme nga e djatha. Do të dalim pak më vonë këtë çështje. Sigurisht. Zoti Hoti? Dekriminalizimi i politikës në përgjithësi është një çështje e cila nuk është se diskutohet sot. Don ka kohë që diskutohet, por sot po merr si tu është rrugën e zgjedhjes. Dhe një nga arsyet është opozita, e cila po e shtyn me forcë këtë lloj çështje. Arsyeja tjetër është komuniteti ndërkombëtar, është Bashkimi Evropian. Ka një dorë nga Bashkimi Evropian, nga komuniteti ndërkombëtar, mendoni? Ka, sepse në vendi ynë gjendet në fazën, le të themi, përgatitore të hapjes së negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Sipas gjitha gjasave, nëse gjërat shkojnë sipas parashikimeve, nga fundi i vitit ne mund të i hapim negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Por para se të vim tek hapja e negociatave janë disa kushte për të plotësuar, të ashtu quajturat 5 prioritete, dhe brenda këtyre 5 prioriteteve është futur edhe dekriminalizimi i politikës. Në këto kushte, nga njëra anë opozita jonë brenda vendit, pra Partia Demokratike dhe Forcat e Veta Aleate, dhe nga ana tjetër komuniteti ndërkombëtar, po sjellin një lloj dyshe, një lloj kori, le të themi, që në një mënyrë apo në një tjetër, qëllimi final është të pastrojnë të gjithë politikën nga ndikimi i krimit. Sa do të arrijet? Kërkon vullnet. Unë jam dakord shumë bile me atë që tha Llambi pak më parë që peshku qelbet nga koka. Pse? Sepse të thuash që ne në Shqipëri nuk e kemi kuadrin ligjor të nevojshëm, të duhur, të rregullt për të ndaluar elementet kriminale të bëhen pjesë e politikës, nuk është e vërtetë. Ne e kemi. E kemi dhe bile e kemi shumë të rregullt. Asnjë kriminal nuk është sot pjesë e politikës. Dhe kur themi asnjë kriminal, do thotë një kriminal me letra. Pra i deklaruar si i tillë, i njohur si i tillë, i vërtetuar si i tillë, nuk është pjesë e politikës shqiptare. Në këto kushte, ne kemi njerëz për cilët hamendsohet, flitet, ka fashë theme, që mund të jenë dikuar nga krimi. Puna është, këto njerëz si të largojmë nga politika. Këto njerëz me ligje nuk largohen dot nga politika. Sepse nuk mund bëhet, s'ka për të bërë, kot flitet, nuk ka për të bërë dot një ligj i tillë, që për një njeri për cilin flitet se mund të ketë, se paska, se ka pasur lidhje me krimin, ta përjashtojmë nga politika. Nuk ka për të bërë asnjëherë. Është antikushtetuese. Është një propozim që vjen nga opozita. Propozimin vjen nga opozita. Konkretizimin e propozimit ne nuk e kemi parë akoma, me thënë drejtën. Kur ta shohim do të diskutojmë, kam përshtypjen, mbi atë propozim. Por opozita ka deklaruar që ne kemi gati propozimin. Por se cili është propozimi nuk është kërkohet pikërisht ndërhyrja në kushtetutë. Pikërisht pa. Dhe kjo ndërhyrje s'ka për të ardhur në herë. Ta harroj, do nuk mund, sepse vetë kushtetuta është ndërtuar, vetë ligjet e vendit janë të ndërtuara, vetë parimet ligjore të vendit janë të ndërtuara të tilla që për një njeri ai prezumohet i pafajshëm derisa fajësia e tij është e provuar. Në këto kushte ne nuk mund të bazohemi mbi thashë theme për të përjashtuar apo jo një njeri nga politika me ligj. Ama mund ta përjashtojmë me vullnet. Dhe për këtë thash që un jam shumë dakord me atë që tha Llambi pak më parë, që peshku qelbet nga koka. Duhet vullnet. Dhe
për hir të integrimit në Bashkimin Evropian, se shumë gjëra po bëhen për hir të integrimit në Bashkimin Evropian dhe ky integrim i mirë është që është. Mund të arrim edhe tek ky vullneti i përbashkët i gjitha forcave politike që këto element të cilat na aprishin biografinë, jemi mësuar me këtë shprehje dikur dhe me vërtet kështu është se këto element thjesht na aprishin biografinë sepse mund të jenë, mund mos jenë element kriminal. Ti përjashtojmë nga politika. Po, pra duhet vullneti politik, duhet vullneti politik i Partisë Demokratike, i Partisë Socialiste, i të gjitha partive të tjera shqiptare, që të mos përfshin në rradhët e veta, të mos bëjnë pjesë të antarësisë së vet, të mos bëjnë pjesë të të zgjedhurve të vet, element për cilët ka indicie, ka fjalë, ka thashëtheme, ka pretendime, që janë të përfshirë me krimin. Nuk është hera parë që e them, mjafton të lexohet deklarata e ambasadës amerikane të nesërmen, jo të nesërmen, bëbile qa ditë, që deputeti Tom Doshi u përjashtua nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. U përgëzua grupi parlamentar i Partisë Socialiste për përjashtimin që i bëri Tom Doshit, dhe thoshte, sepse Tom Doshi na paska hamendje, ose egzisto kam pretendime, që Tom Doshi na qenë ka i përfshirë në afera kriminale. Pra, ambasada amerikane nuk është se tha që ai është i përfshirë, po ka pretendime, që do të thotë, për çdo njeri për cilin ka pretendime, të largohet nga politika. Me ligj vetëm parimin që them më parë, që është kundër kushtetutës. Është drejt, me ligj kjo nuk të rrihet, nuk ka për të arritur ndonjëherë. Por ama arrihet me vullnet politik. Dhe pra aq kohë sa ekziston vullneti politik dhe kam përshtypjen që në këto momente ekziston vullneti politik. Do të arrihet. Çështja është a do të bëhet si thua pjesë e këtyre zgjedhjeve që po vinë apo do të presim deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, kjo është çështje që ne do ta shohim. Në parë që në propozimin e kandidaturave që do vinë sa herë, apo jo. Nëse ne jemi në këtë pjesë e shef gotën gjysmë plot, un jam pak pesimist nga natyra sepse gjërat në këtë vend lëvizin shumë gadalë dhe duhet gjithmonë presioni i dikujt tjetër, pra ne nuk i zgjidhim ato problemet e shtëpisë vet, po duhet presioni i faktorit ndërkombëtar që ne të marrim një lëvizje në kursin pozitiv. Por, nuk është një lëvizje thjesht. Shikoni, e përsëris, rastet Doshi apo ndonjë rast tjetër janë vetëm raste momentalisht sporadike të imponuara nga faktori ndërkombëtar. Jam i bindur për këtë. Problemi është që nevojitet një katarsis. Pse? Dhe këtu është vështirësia. Është vështirësia në shumë plane. Kur themi inkriminalizimi politikës në perceptimin e parë të publikut, të krijohet ideja e personave cilët kanë pasur probleme me drejtësinë, cilët kanë pasur probleme të natyrave të ndryshme. Në fakt nuk është kaq e thjesht problemi. Nuk është kaq e thjesht problemi pasi një pjesë e personave të inkriminalizuar në thonjza, ndoshta nuk kanë asnjë lloj problemi me drejtësinë, por kanë probleme serioze me mënyrën se si kanë menaxhuar pushtetet, kanë probleme serioze mënyrën se si kanë ardhur në pushtet, kanë probleme serioze në mënyrën se si ato i kanë përdorur apo bler njerëzit, në mënyrën se si në këtë vend të shpërdorur pushtetit dhe kjo është pjesa e rëndësishme. Pse? Çfarë ka ndodhur? Qoftë nga e djatha, qoftë nga e majta. Një pjesë e zgjedhjeve janë fituar apo janë mbështetur nga elementë cilët njihen në rrethet sociale, në rrethet shoqërore, nga elementë cilët ndoshta themi që nuk janë përfshirë me krimin, por që kanë qenë pjesa e të fortëve cilët kanë hyrë në politik dhe kanë ecur në politik. Janë një pjesë e cila i është bërë mburoje ose i është bërë mbështetje qoftë politike, qoftë financiare, partive të ndryshme, qoftë nga e djatha, qoftë dhe nga e majta. Dhe natyrisht që ky lloj mbështetje, ky lloj suporti që ato kanë dhënë
Natyrisht nuk ka qenë një suport i karakterit humanitar, nuk ka qenë një suport i karakterit si themi të një bonsensi politik atyre, ka qenë një mbështetje interesash, ka qenë një mbështetje interesash dhe un investoj sot e përsëris dhe nga e djatha dhe nga e majta. Un investoj sot për të bërë blerimin, po themi, kryetar bashkie apo diçka tjetër, por ama nesër blerimi do të ma kthej këtë investim, madje do ma kthej dhe me përqindje. Domethënë, kjo ka qenë ideja. Madje në periudha caktuara u arrit deri aty sa u përdorën dhe element ordiner, element të llumit shoqërisë për të prekur ato kutitë votimit, dhe ky vend njohu metodat më ekstreme të vjedhjes votës, natyrisht që nuk i kemi shpik ne, nuk ka hedhur rrënjë këtu në këtë vend për të parë inkriminalizimin e politikës. Janë vende të tjera të cilët i ka kaluar Italia e vende të tjera. Por këtu si gjithmonë bën ato format më vulgare, më primitive të vjedhjes votës dhe të marrjes pushtetit. Shikoni me kujdes jo vetëm në nivellet e larta të politikës, por shikoni kujdes dhe nivellet ulta, deri te këshillet bashkiake, ke persona të cilat ndoshta nuk janë të dënuar dhe atë fletushkën që kanë marrë në prokurori e kanë të pasur në gjykat, por që njihen opinionin publik se çfarë njerëzish janë, njerëz që cilët njihen për veprime të dhunshme apo për probleme të tjera të natyrave të tjera, dhe këto lloj elementesh kanë arritur të deportojnë në politikë dhe e kanë theksuar dhe të tjera. Ndarja e re territoriale e shikoj si një faktor pozitiv në këtë drejtim, sepse e koncentron pushtetin, e bën që të më të kontrollueshëm, më të verifikueshëm, më të skanueshëm, kurse shtrirje e pushtetit në komuna, në bashki të vogla etj. bënte të mundur që të fortët e këtyre zonave, nuk e përgjithsoi, nuk e unifikoi, por në një pjesë të rasteve të dominonin pushtetin dhe kemi qenë prezentu, nuk duhet të përmend emra, po në komunat, po themi të Durrësit, në komunat caktuara, personat njohur për problemet ndryshme kanë arritur deri në nivele të larta të drejtimit të pushtetit, domethënë që është skandaloze dhe mendoj që pikërisht kur është prekur ky fund, atëre ka ardhur dhe reagimi ndërkombëtar, e përsëris dhe jam i bindur që ka ardhur reagimi ndërkombëtar, sepse politika shqiptare e prekur, e mbarsur nga ky virus i cili ka hyrë në enët komunikuese të gjakut, e ka pasur të pamundur të reagojë sepse reagonte edhe ndaj vetvetes. Dhe ky lloj presioni i fortë, ky lloj presioni i fortë i shoqëruar dhe me rrethana të tjera të formatimit politik dhe me momentet caktuara, ka sjellur tashmë një moment pozitiv, do të thoja, për politikën shqiptare dhe për këtë vend ku të ketë një lloj, të ketë një reagim ndaj këtij fenomeni. Se sa efektshme do jetë, se sa do të funksionojë kjo mbetet për të parë. Por, Blerim, duhet theksuar një gjë që është shumë e rëndësishme. Shikoni, vërtet ky vend ka probleme me drejtsinë, ka probleme serioze me drejtsinë, sepse jemi dëshmitar dhe në këtë qytet ku jetojmë, ku janë bërë krimet hapura. Nuk ka krimet të madhë, sepse ajo që ka ndodhur me këtë qytete, me shkatrimet e arkeologjisë, me shkatrimet e mjedisit, me problemet të tjera, po flasë për këto që thotë populli bëjnë mua, dhe nuk i ka hyrë njeriu në gjemë në këmbë, nuk i ka hyrë njeriu në gjemë në këmbë. Imaginoni pra se me gjithë këto probleme pra që ka drejtësia, mendoj që ka ardhur një moment që të reagohet, sepse kupa është mbushur. Ka një prokuror nga Kroacia që po jep trajnime këtu e tonë. Shiko, Blerim, këto prokurorët që vijnë nga Kroacia, nga Australia, nuk e di unë këto... është pikërisht e prokuror që ka arrestuar i Bostonadën. Jo, bëjnë mirë që vijnë, nuk shikoj asë një loj problemi, nuk shikoj asë një problem. Por këti vendi nuk i kanë munguar në jërë ligjet. Këti vendit nuk i kanë munguar në njërë bështetja ndërkomtare.
këtij vendi nuk e kanë, por kanë qenë këto faktorë që unë i përmenda më parë. Pra, ti nuk mund ta luftosh kollaj smundjen kur e ke në gjakun tënd. Pra, politika smundjen e ka pasur në gjakun dhe e kanë gjakun e vet, sepse këto lloj elementësh kanë hyrë në politikë, kanë hyrë në këtë organizëm dhe është vështirë që të nxjerrësh sepse kërkohet transfuzion dhe të bësh transfuzion nuk është e thjeshtë. Është pak e vështirë dhe mendoj që ka ardhur momenti që të bëhet transfuzion dhe kush do jetë e mira e këtij transfuzioni. Nuk do jetë vetëm çështja që do të pastrohet politika shqiptare, do të pastrohet nga problemet e inkriminalizimit, por ajo që dhe, kjo do jetë e shëndetshme dhe për drejtësi në këtë vend, sepse shikoni kur të rriqet krimi nga politika, krimi nga nivellet më të ulta ikën më vrap, sepse e kupton, e ndjen dhe është aq i mençur që në momentin që goditet sipër poshtë është shumë më i thjeshtë dhe mendoj kjo do jetë e shëndetshme edhe për drejtësinë e munguar ose në nivellet e papranueshme në këtë vend. Dhe këtu është pjesa që mua më bën pak pesimist, pasi pavarësisht nga këto raste që ju përmendët, unë shikoj që mekanizmi funksionon. Natyrisht që zgjedhjet e ardhshme do të jenë një indikator i rëndësishëm, do të jetë indikator i rëndësishëm jo vetëm për faktin se e përfaqësimit, por dhe mbi të gjitha në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me mënyrën se si do të zhvillohen këto zgjedhje, nëse këto zgjedhje do të jenë në standard, nëse këto zgjedhje nuk do të dominohen nga të fortit, nëse në këto zgjedhje nuk do të kërkohet ndihma e financimeve apo problemeve të tjera, nëse në këto zgjedhje do të tregojmë një model të mirë që atëre ky është një sinjal i mirë dhe për pjesën që ne po diskutojmë të dekriminalizimit të politikës. Nëse në këto zgjedhje ne do kemi probleme, atëre nuk është çudi që tym prapë në këtë qarkë konvicioz, në këtë ku gjërat përsëriten, ku ne flasim dhe asgjë nuk bëhet. Zoti Hodhe? Blerim, vendi ynë ka zhvilluar zgjedhje, le të themi, pluraliste demokratike që nga viti 1991. Dhe, po të shikojmë vjushmërinë e zgjedhjeve, sa herë ne kemi zhvilluar zgjedhje, i kemi zhvilluar me probleme, por puna është problemet kanë qenë të ndryshme. Dhe, nëse do të shikojmë të marra së bashku, problemet ndahen dy llojesh. Probleme që kanë të bëjnë me procesin zgjedhor të karakterit që kanë lidhje me kutinë e votimit, dhe probleme që kanë bëjnë me procesin zgjedhor të karakterit që kanë bëjnë me pjesën jashtë kutisë së votimit. Dhe deri tiku nga viti 2001 ose 2005, zgjedhjet në Shqipëri problemin kryesor kishin kutinë e votimit. Gjithçka ndodhte brenda kutisë së votimit. Manipulohej vota, numërohej keq, futej me dhunë, votohej kolektivisht, masi që mbylleshin dyert e qendrës votimit, gjitha fletët bosh futeshin kuti për X apo për Y parti, dhe rezultati dilte ai që dilte. Pra, problemet kishin të bënin me formën ose me mënyrën se si administroheshin zgjedhjet në kutinë e votimit, zgjedhjet si proces zgjedhor brenda qendrës së votimit ose brenda kutisë së votimit. Këto probleme, teksa, si thuash, identifikoheshin rrugës, shtoheshin dhe përpjekjet për eliminimin e tyre. Dhe zgjedhje pas zgjedhje, është identifikuar një problem dhe është eliminuar. Ka dalë një problem tjetër, është eliminuar. Ka dalë një tjetër dhe është eliminuar. Dhe vinë në vitin 2005. Ndryshoi forma e, si thuash, e ati problemit, ose forma për të zgjidhur atë problemin e kutisë votimit. Doli kjo shpike e grumullimit të kutive të votimit të nëtjetin vend, e numrimit publikisht, e tjera, tjera. Dhe, që nga viti 2005, e këndej, ne nuk kemi më probleme të manipulimit të votave
dhe të zgjedhjeve që kanë të bëjnë me pjesën e kutisë apo me pjesën e administrimit. Çdo gjë po ndodh jashtë kutisë së votimit. Në këtë moment dolën forma të tjera. Dolën forma që kanë të bëjnë me qenien e tyre jashtë qendrës së votimit, jashtë kutisë së votimit. Dhe ky është momenti kur doli blerja e votës, influencimi i njerëzve, mos lejimi që këto njerëz të votojnë, apo nxitja që këto njerëz të votojnë për X apo Y parti, sepse po u hudh vota dhe po u hudh për njërin apo për tjetrin parti, për njërin apo për tjetrin kandidat, ajo vot ashtu do jetë, sepse nga ajo pikë e mbrapa e ne tashmë e kemi, si thua, kopsitur mirë procesin. Çështja është çfarë ndodh para. Dhe ne në këtë pikë jemi. Shikon, në vitin 2009, ta çoj deri në fund, fal lëndë. Në vitin 2009 ne e ndryshuam akoma më tepër. Qëllimi ka qenë shumë i mirë. Tjetër punë se si u zhvillua. Në vitin 2009 ndryshoi sistemi zgjedhor. U bë proporcional rajonal. Dhe ideja kush ishte? Ideja ishte që pikërisht njerëzit e inkriminuar të mos përfshihen në politikë. Sepse nëse para 2009-s votohej për kandidatin dhe partitë politike në zonat caktuara zgjedhore dilnin me kandidat me emër dhe një kandidat i cili i ka mundësitë, ka emrin, i ka influencat, i ka kapacitetet, e ka forcën, i ka fondet, mund fitonte. Dhe partia X apo partia Y nuk i bënte dot gjë, nuk e ndalonte dot. Në këto kushte doli viti 2009. U ndryshua sistemi, u ndryshua kushtetuta, u ndryshua ligji i zgjedhjeve dhe si u bë që partia politike prodhonte listën. Qëllimi ishte i mirë. Lista, por u keq përdorur. Ishte që partitë politike me vullnetin e tyre të përbashkët, me konsensusin e tyre të përbashkët, të dilnin me njerëzit më të mirë të mundshëm. Dhe askush nuk i pengon të partitë politike që të dilnin me njerëzit e tyre më të mirë të mundshëm. Dhe të prodhonin listat mirë, dhe të prodhonin njerëz të mirë që t'u paraqisni njerëzve dhe njerëzit votonin. Puna është, njerëzit votojnë, njerëzit ka nevojë për pak nxitje që të votojnë. Dhe partitë politike nuk ndejtën dot pa përfshirë në këtë lista edhe njerëz që të ofronin para, që të ofronin forcë, që të ofronin nxitje për të mirë apo për të keqë, që njerëzit të votonin për këtë apo për atë parti. Dhe këtu fillon kalbzimi, këtu fillon problemi, këtu fillon dhe zgjidhja tek partitë politike, të cilat, pavarësisht se sistemin e kanë të mirë, formën që përdorin e kanë të keqe, ose sistemin të cilën ata zgjodhen për qëllimin e mirë, nuk e përdorin për qëllimin e mirë. Dhe për aq kohë sa vetë partitë politike përfshijnë njerëz të tillë në politikë, sepse kanë nevojë për këta njerëz, sepse këta janë njerëzit që kanë mundësitë financiare që partitë politike të fitojnë zgjedhjet, do të thotë që partitë politike nuk garojnë me programe, nuk garojnë me alternativa, nuk garojnë me misione për të zgjidhur një apo dy apo tre probleme, po garojnë me sasi parash për të blerë vota, cilat përkthehen më pas në deputet, në kryetar komunash apo bashkish, dhe përkthehen në qeverisje, dhe përkthehen në fitim. Dhe ky është problemi. Ne do të garojmë me alternativa, do të garojmë me programe, do të garojmë me platforma, do të garojmë me misione, do të garojmë me njerëz të mirë, të cilat përfaqësojnë këto alternativa apo programe apo misione, apo do të garojmë me njerëz të cilët kanë para, e mira do të ishte të kishin edhe para dhe edhe misione, po në Shqipëri kjo është paksa akoma nuk kemi arritur në atë nivel. Apo do të garojmë me njerëz që kanë para dhe me këto para ata mund të blejnë edhe alternativën dhe misionin edhe platformën. Tani meqense u përmend çështja e parave, mos harrojmë që zgjedhjet kërkojnë, domethënë kanë fushata, kanë kosto. Dhe natyrisht që diku do gjenden këto para, natyrisht që ka dhe një ligj i cili
pasi edhe shteti financon lidhje me partitë politike, por nëse ju referohemi edhe eksperiencave të vendeve tjera, ka lobe që mbështesin natyrisht fushatat caktuar me fonde private, që i mbështesin këto fushata, që natyrisht që edhe ato nuk është që nuk kanë përfitime, por kanë përfitime të natyrave të ndryshme për akordimin e ligjeve të caktuara, për mbështetjet politikave të caktuara, për beneficet cilat në fund fare nuk prekin buxhetin e shtetit, dhe natyrisht dhe në Shtetet Bashkuara ka lobe cilat mbështesin njërin president apo tjetrin. Çështja në Shqipëri është që mbështetja në Shqipëri ka ardhur nga persona apo dhe lobe, dhe këtu dhe në Shqipëri ka lobe. Ka lobe, pavarësisht se nuk përmendet, po ka personat fuqishëm, ka grupet fuqishme interesit, cilat dhurisht japin dhe mbështetit saktuara për spektret saktuara të politikës shqiptare. Dhe naturisht këto kërkojnë këto benefice, por beneficet që këto kërkojnë nuk janë të asaj natyre që më përmenda më pasë, por janë benefice që vinë më pas përmes buxhetit të shteti, vinë më pas përmes taksa paguzës shqiptar, pra preket pjesë e taksa paguzës, pra një investim që ato bëjnë sot, një investim që bëjnë sot për të marrë ty votën, për të ma marrë më votën me një mënyrë apo më tjetër, duke përdorur parat apo diçka tjetër, këtë lloj paraja që investon sot ta merë nesër me forma tjera, me forma pushteti, me forma taksash apo dhe me gjëra tjera. Dhe kjo ka ndodhur si nga e djatha, si nga e majta. Pra ka qenë një praktikë e cila ka funksionuar në Shqipëri. Dhe problemi kryesor është që a do të ndalet apo do të distancohet dot politika shqiptare nga ky lloj fenomeni? Unë këtë pjesë e shikoj pak të vështirë, pavarësisht se qëllonte me kuadrin e fushatës për kriminalizimin, pasi sot çështjet janë ekonomike, Blerim. Pavarësisht se ne flasim për ideale, flasim për alternativa, flasim programe, ti je i sigurt që këto programe në shumicën e rasteve vetëm janë një fasadë, fushata se sa realitete, sepse po shikojmë se si po zbatohen këto programe. Dhe këtu është pjesa më e vështirë, sepse është pjesa ekonomike, është pjesa e lekut, dhe mendoj që në lojë në këto moment janë pikërisht ato që drejtojnë politikën. Ato që drejtojnë politikën, cilët duhet të zgjedhin pjesën e paras, pjesën e idealit, dhe natyrisht nuk ka asgjë për ato që financojnë, që mbështesin ekonomikisht, që kanë potencën për të hyrë në garë, pasi natyrisht dhe nëse ti investon dhe hynë me ideale, atëre kjo është gjë e mirë. Por, praktika këtu në Shqipëri ka të reguar probleme dhe deficiencë në këtë aspekt. Natyrisht që kërkohet një vëmendje veçantë, kërkohet një vëmendje veçantë pasi e kam theksuar dhe më parë. Këto kryetar bashkish që do të kemi tani, kanë shumë pushtet, kanë shumë territore, kanë shumë kompetenca, janë në një farë mënyre, ndoshta nuk kanë kompetencat e guvernatorve të tipit amerikan, por kanë goxha kompetenca. Dhe është shumë e rëndësishme që këto njerëz të jenë njerëz vizionar, njerëz të përkushtuar, njerëz cilët të kenë ideale, dhe për mos ta bërë këtë bisedë vetëm shtetet përgjithshme, por për të ndalë pak të dursi, për të ndalë pak të dursi të ajtë durës që ne e duam e shumë dhe që po shikojmë se qëfar lojë probleme shka, kërkohet një njëri i cili jo vedhëm të adoj këtë qytetë për të ketë dhe një vizion për këtë qytetë, një njëri i cili të shikoj kodrën vilë të dursit jo si një vend ku vetëm mund të ndërtohet, por dhe një vend ku dhe të mbrojt gjelbrimit, mbrojt dhe arkeologjia. Më shikoj është përbëdi qka e mirë për shemën kodrën vilë në kraun përëndimor të saj, një investim i cili len një shiet mirë për qytetinë, por shikoj dhe nga ana tjetër se si është betonizuar një piesë e mirë
e këtij qyteti se si si qyteti gradualisht po humbet identitetin, dhe ky është një problem i madh. Dhe natyrisht një kryebashkiak i cili nuk do të ketë interesa financiare, i cili nuk do të ketë interesa ekonomike, i cili do të jetë i fortë para presionit të grupeve të caktuara të interesit. Mos harrojmë Blerim që presioni i grupeve të interesit është shumë i madh, sidomos i lobeve ndërtimit, por dhe i lobeve tjera. Janë lobe të fuqishme, janë lobe ekonomike, janë lobe të cilat jo vetëm që, shiko, të jemi realistë, ne jemi pjesë e botës medias, në gjithë jemi pjesë e botës medias, janë lobe të cilat jo vetëm kontrollojnë pushtetet, por që kanë prekur dhe mediat. Një pjesë e medias në Shqipëri, më vjen keq ta them pasi ndoshta nuk është dhe etike sepse janë pjesë e kësaj bote, por një pjesë manipulohet nga politika, një pjesë ndikohet nga ekonomia e politikës, nga ekonomia e këtyre njerëzve të fortë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse në një far mënyrë po humbet edhe zëri i lirë. Dhe kjo është pjesa më e çmuar e gazetarisë, kjo është pjesa më e çmuar e demokracisë. Dgjoj, un kam rreth 20 vjet gazetar në këtë qytet dhe ditë shikoj dhe anët e mira që janë bërë këtu sepse nuk duhet parë vetëm pjesa grie, këtë qytet janë bërë dhe gjëra të mira. Qytet, po themi, janë bërë dhe investime të cilët kanë lënë gjurmë pozitive, po themi të hyrja të Durrësit apo në zonat tjera. Por nëse bëjmë një rezultante të përgjithshme, ky qytet më shumë është dëmtuar sepse i kanë humbur disa prej vlerave autentike të tij, pikërisht nga ekspansioni i lobeve të ndërtimit dhe pafuqishmëria apo ndoshta dhe dëshira e pushtetit për të fituar pikërisht nga kjo pjesë. Natyrisht që Durrësi ndoshta është dhe do jetë dhe një nga betejat për Durrësit, për mendimin tim do jetë vatreloja e këtyre zgjedhjeve në Shqipëri. Parshikoj një betejë të fortë dhe mendoj që është përgjegjësia e forcave politike në zgjedhjen e kandidatëve më dinjitoz, më të ndershëm, më vizionar për këtë qytet. Dhe hote, parashikoni që edhe këto zgjedhje të kriminalizohen në farë mënyrë? Ka, këto zgjedhje vinë në prag të si thuash, të kësaj tenxherës e presionit të dekriminalizimit. Dhe është gjë e më e mirë e mundshme për këto zgjedhje. Sepse po të ishte një situatë tjetër normale, siç ka qenë më përpara, edhe mund të ndodhte ajo që ka ndodhur gjithmonë. Por, duke qenë se tani flitet çdo ditë më tepër për dekriminalizimin e politikës, dekriminalizimin e institucioneve të larta të shtetit, dhe pas pak javësh se aq kanë mbetur, se nuk është se kanë mbetur në gjë e madhe, vinë zgjedhjet lokale, dashje pa dashje, këto zgjedhje gjenden nën reflektorët e kësaj situash, kësaj situatet e krijuar ku gjithkush kërkon dekriminalizimin. Dhe pavarësisht se askush nuk e thot haptazi, askush nuk e thot me zët lart që procesi i dekriminalizimit do të prek edhe këto zgjedhje vendore, ndikimi do të ndihet. Pra, ne do të kemi zgjedhje vendore më 21 qershor të ndikuara nga procesi i dekriminalizimit. Ju vetë si gazetare, shifni që ka një frym, për shumë të marrë konkretisht Durrësin, për të respektuar këtë lojë? Shiko, fryma është frym, ligji është ligjë. Propozimi i opozitës do të përkthehet në ligjë. Ligji do të prek zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nuk prek zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Do të thotë që mund të rrecohen? Kjo është e përfundimtare. Nuk ka asnjë as dy në këtë mes. Në këto kushte, pse them që këto zgjedhje vendore me 21 qershor do të jenë nën reflektorët e procesit të dekriminalizimit. Por nuk është se do të preken, siç pretendon opozita apo pozita, nga marrëveshja që kanë bërë dhe nga kuadri ligjor që do të prodhojnë.
kuadri ligjor dhe marrëveshja prekin zgjedhjet e ardhshme parlamentare, prekin politikën, prekin parlamentin e tjera tjera. Nuk prekin zgjedhjet vendore, nuk ai ligj që do të dal, nuk ka për të dal për të prek zgjedhjet vendore. Por presioni do të jetë i madh. Dhe secila forcë politike do të jetë nën presion, do të jetë nën vëzhgim, do të jetë nën këto reflektor, nëse do t'i përmbahet vullnetit. Sidomos opozita që ka qenë iniciatore. Sidomos opozita që ka qenë iniciatore. Këtu bjem dakord kam përshtypjen. Sidomos opozita, e cila ka qenë iniciatore e këtij procesi, për t'i qëndruar fjalës vet, për t'i qëndruar misionit vet, për t'i qëndruar gjithë luftës vet, protestave të një pasnjëshme që ka bërë, për ta quar deri në fund edhe me fakte, edhe me vepra, edhe me zgjedhjen e vet, atë mision të dekriminalizimit të politikës. Kam përshtypjen që ne në zgjedhjet vendore të 21 qershorit do ta shohim ndikimin e këtij procesi. Puna është deri ku do të shkojë ky ndikim. Deri sa, deri ku do të duket. Dhe ky proces do të prek apo do të prodhoj zgjedhje të rregullta të pastra, të ndershme, sepse në varësi të njerëzve që do të përfshihen në këtë proces, do të jenë edhe zgjedhjet. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them, në varësi të kandidatëve do të kemi edhe zgjedhjet. Nëse kandidatët do të jenë njerëz që janë mësuar ose fitoren e kanë fituar me para, fitoren e kanë fituar jo nëpërmjet votës, nëpërmjet shumë mënyrave tjera, nuk po i hy, po jo nëpërmjet votës, jo nëpërmjet programit, jo nëpërmjet platformës, jo nëpërmjet punës. Atëherë s'kemi bërë gjë. Atëherë blerim me kemi te kjo pikë. Ta çoj deri në fund, lamit, lutem. Nëse ne do të zgjedhim dhe problemi është që këtu forcat politike duhet bien konsensus njëra me tjetrën, sepse përball paras është shumë e vështirë të fitohet, për fat keq. Shiko, kjo do të thotë, për aq kohë sa në Shqipëri ka njerëz të varfër, për aq kohë sa në Shqipëri ka njerëz që vuajnë për bukë, për aq kohë sa në Shqipëri ka njerëz që marrin pension që nuk u del as për një javë, këto njerëz do të jenë targeti më i mundshëm i atyre që do të blejnë vota. Sado që këtyre njerëzve të thuhet, sado që ne të mundohemi, sado që çdo kusht mundohet ti thot këtyre njerëzve, shiko, nëse ti e shet votën sot do ta pagush atë votë për 4 vjet 1000 fish. Se sado lek të t'japin apo sado lek që ai mund të marr për atë votë që shet, nuk vlen ajo votë aq, sepse për 4 vjet i ka dalë për hunësh atij ajo votë, sepse për 4 vjet ai s'ka për të marrë asnjë shërbim. Për 4 vjet ajo rrugë s'ka për të marru, që ka ai që dera shtëpisë. Për 4 vjet do ta paguaj, do ta paguaj 50 fish ato. Dhe, por, problemi është që kur ai njeri gjendet për ballë vështirësisë më të madhe të mundshme të shtyrjes së ditës, ato para që ati mund t'i ofroj në këmbim të votës, ati i duken shpëtimi. Dhe i merë ato para, dhe realiteti është që i ka marë. I mori në 2013, i mori në Korçë, i ka marë në Durrës disa herë, dhe ka për t'i marë, sepse ne ky popull jemi, kjo ekonomi, këtë ekonomi kemi, këto kushte kemi. Mund mos i marrim unë ti, mund mos i marr dikush tjetër, por dikush që i merr ekziston. Ne ka një kontakt. Ta çoj deri në fund me dhe, qejmë te një linjë. Dikush që i merr ekziston. Dhe problemi është duhet të edukojmë këtë dikushin që është potencialisht marrës i parave për të çitur votën, që nuk ja vlen barra qeran për të çitur votën. Sepse ajo votë që mund të shesë të shitet sot, sa do që mund të shitet ajo, nuk vlen, sepse për 4 vjetë nuk merë zgjë në këmbim të saj. Nëse ne nuk konkurojmë, dhe kur them ne, kam parasysh politikën tonë, dhe kur them politikën tonë, kam parasysh të gjitha partitë politike në mënyrë konsensuale, nuk konkurojnë me platforma, me programe, me misione, me modele, por ama dikush konkuron me model dhe dikush konkuron me para, gjasat janë, nisur nga realiteti jon, që paraja edhe mund të fitojë, sepse ka fituar në të kaluarën. Dhe këtu gjërat duhet ndryshojnë, dhe duhet ndryshojnë
në mënyrë konsensuale dhe në Shqipëri, nëse gjërat nuk ndryshojnë në mënyrë konsensuale, nuk ndryshojnë. Këtu kanë partitë politike çdo veprim që kanë bërë, e kanë bërë konsensualisht. Kanë rënë dakord bashkë që o të bëjnë një gjë të mirë, o të bëjnë një gjë të keqe, ama kanë rënë dakord bashkë. Por ndryshe nuk e bëjnë, sepse nuk duan as të humbin dhe as të japin partisë tjetër shansin që të fitojë. Siç ishte ndryshimet në kodin zgjedhor. Ndryshimet në kodin zgjedhor ishin revolucion politikën shqiptare. Tash ta bëjmë pak edhe debat. Shikoj. Kjo pjesë është shumë e thjeshtë. Dopi 6-ën, de facto e kanë oborret kryesore politike në Tiranë. Pra, dopi 6-ta është pikërisht atje. E mira dhe keqja aty do të dalë. Sepse pavarësisht se po themi qarqet ato kanë dërguar emrat, ato emrat do shoshitet dhe do vendosen në Tiranë. Dhe do jetë pikërisht optika dhe përgjegjshmëria e oborrëve të Tiranës, e oborrëve politike të Tiranës, qoftë nga PD-ja, qoftë nga PS-ja, apo qoftë nga djatha, qoftë nga e majta, e cila do të vendosë për zgjedhjen e kandidatëve. Pra, është përgjegjësia e tyre. Tani, këtu ka dy lloj optikash. Njëra optikë është optikë pragmatiste, ku me çdo lloj kushti kërkohet fitore e zgjedhjeve, dhe në bazë të kësaj optike, që faktikisht funksionon politik, ti do zgjedhësh një kandidat i cili mund të ketë problemet e tij, por nëse ky kandidat garanton fitoren e zgjedhjeve, ti e shikon si një kandidat mundshëm. Natyrisht fiton zgjedhjet, por mund të mbasësh te pjesa e moralit. Ky është optika e parë ose te pjesa e si themi pavarësisht politike. Kjo është optika e parë. Ka dhe një optik tjetër, e cila është optik më që anon nga në moralit, e cila kërkon një kandidat, e cili tjetë idealist, përfaqësoj këtë konfiguracion politik, dhe, por, e mire ishtë, do ishte që ti ishte një kandidat cili të garantoj dhe fitoren, por që rrezikon fitoren. Atëherë, në mes të dy alternativave, do zgjidhet njëra. Dhe këtu mendoj veçanërisht e djatha do ka ato hamendjet e saj, gjë që duket, jemi realist, akoma Durrësi nuk po vjen një përgjigje të paktën jo zyrtare ose një element lidhje me kandidatin e mundshëm. Pra ka një ndërkohë që pritet dhe krau tjetër, Gjithsesi, mu më intereson pjesa e Durrësit. Me qënë se të po diskutojmë pikërisht çështjen e zgjedhjeve lokale, le të bëjmë dhe një retrospektiv, të mënyrës se si është drejtuar ky qytet. Do ishte shumë dhe jo vetëm për mënyrën se si është drejtuar, por edhe për figurat që kanë drejtuar, për mënyrën se si ato e kanë drejtuar dhe ato trashëgimi që kanë lënë, e cila mund të jetë një trashëgim i mirë pasi ka pasur dhe element pozitiv, ka pasur dhe element negativ për modelin e kryetarit mundshëm të Bashkisë të Ardhshme. Do e filloj që nga Zoti Golemi, i cili e mori në periudhën e ndryshimeve demokratike, natyrisht që me pak buxhet, me pak mundësi, gjithsesi la një emër të mirë në këtë qytet. Do të kalojmë më pas, po ndalem të disa figura, po ndalem të Zoti Gorea, i cili të paktën në periudhën që drejtoj Zoti Gorea, lobet e interesave e kishin vështirë që të përplasëshin. E kam bajtur një distancë mes lobeve të interesave, mes sidomos lobit të ndërtimit dhe qytetit, dhe po të shikojmë me kujdes në këtë periudhë, ka pak ndërtimet cilat kanë prekur pikërisht interesat e qytetit të Durrësit, sidomos interesat përse e përket arkeologjisë apo dhe probleme e tjera. Pra, ka ditur
ditur të ruaj këtë distancë, ka ditur që të krijoj një vizion për qytetin, natyrisht që edhe ai ka pasur problemet e veta, ka pasur edhe ai problemet e veta, por ka pasur një plus në këtë krahasim. Vazhdojmë pas me zotin Koka. Për mendimin tim ka qenë një zoti Hoti. Zoti Koka, po nuk po e marr me renditje, po e marr si figura. Ndalemi tek zoti Koka. Mendoj që në drejtimin e tij që i bëri bashkisë ka disa gjëra pozitive. Ka disa gjëra pozitive, si për sa i përket infrastrukturës, ku të paktën zona e plazhit ju vendos një kufi ndërtimeve, cilat po avancojnë në drejtim të RR-s. Disa investime cilat janë dhe sot prekshme në disa rrugë të rëndësishme të Durrësit, apo dhe investimet që po bën aktualisht në krahun perëndimor të qytetit, ku kodrës vil përjep një vizion të mirë. Pra, edhe ky hyn te pjesa pozitive. Natyrisht që në drejtimin e zotit Hoti pati një ekspansion të ndërtimeve, pati një, si të themon ty, një hapje të dyerve për sa i përket ndërtimeve, të cilat patën një boom negativ për Durrësin, për sa i përket kësaj zemërgjeshësie të KRT-s për dhënë vendime pa fund për leje ndërtimi, të cilat e pushtuan qytetin bregdetar, të cilat edhe sot kanë probleme. Ndalemi pak tek zoti Dako, edhe menaxhimin që i ka bërë qyteti zoti Dako do ta shikoja me dy këndvështrime. Nuk do ta shikoja vetëm bardhë dhe zije, sepse në përgjithësi gjërat në këtë vend shikohen bardhë dhe zije, shikohen ose ky është një kryebashkiak që s'ka bërë asgjë, që ka shkatruar qytetin, ose ky është më mirë. Në fakt nuk është ashtu. Secili ka bërë gjëra të mira, por ka bërë gjëra të negative. Ndër gjërat, po e filloj me gjërat e mira. Ndër gjërat e mira që ka bërë zoti Dako ka qenë hyrja e qytetit Durrësit. Hyrja e qytetit Durrësit mori një vizion të ri në krahasim me gjendjen ekzistuese. Ishte një hyrje ku vetëm hyrje nuk quhej qytetit, ku bën një investim serioz, bëri investime në rrugicat, në rrugët periferike, të cilat lanë gjurmë të qytet, apo dhe në zonat tjera. Por, pati probleme serioze, sidomos me ndërtime tilla, si ndërtimet në qendër, menaxhimin e zonave arkeologjike, pra një pjesë e qytetit u betonizua, apo mund themi që një pjesë e qytetit, sidomos qendra, pavarësisht se aty është bërë një investim ose një projekt i cili në plan të parë të duket si një projekt perëndimor, pasi i ka dhënë një luk qendrës qytetit, në thelb, të paktën nisem nga opinioni një pjesë të historianëve, një pjesë të arkeologëve, një pjesë të intelektuali dursak e ka humbur identitetin e qytetit. Pra, duhen parë gjërat në këto lloj këndvështrime. Dhe duke u nisur nga kjo eksperiencë, pra nga këto gjëra që janë bërë mirë dhe që janë bërë keq, pikërisht nga kjo trashëgimi e atyre njerëzve që kanë drejtuar Durrësin, mendoj që duhet jetë dhe modeli i kryebashkiakut të ri. Pra, tjetë një kryebashkiak i cili nuk preket nga interesat e lobeve dhe grupeve të interesit, sepse është pjesë shumë e rëndësishme. Një kryebashkiak i cili qëllim dhe vizion të ketë drejtimin e qytetit dhe zhvillimin e tij dhe jo interesat e tij personale, Një kryebashkiak i cili të gëzoj popularitet në jo vetëm Durrës, por edhe në pjesën që përfshin territori, ndarja e re territoriale e Durrësit. Një kryebashkiak i cili të reflektoj një frym zhvillimi për këtë qytet. Pra, kjo pjesë duhet shfrytzuar mirë nga politika e Tiranës, nga ato drejtuesit në qendër për të zgjedhur një model të ri, dhe madje unë do të thitë edhe idenë që ato kandidatë cilët do të marrin vulën dhe do të marrin okejn nga qendra, të kenë dhe ato natyrisht do kenë një plana, do kenë një projekt për menaxhimin dhe zhvillimin e Durrësit, por të kenë një kod etik, të kenë një marrëveshje që këto lloj kryebashkiakësh të mos ta ndërtojnë fushatën nëpërmjet jo nuk vidhet më vota në kuti i blerim. Ikuaj e ko.
ishin metoda primitive ato që tashmë është vështirë që të bëhet ai mënyrë. Por që ishin metoda primitive, por që të mos ta marr votën me para, të mos ta marr votën me interesa, por ta marr votën nga vullneti i njerëzve dhe nuk i dishte të keq që të kishte edhe një model, një marrëveshje që të ishin disa pika që marr përsipër këtë ndryshe nuk e bëj. Kjo si realizohet kjo tani? Më radhë parë është çështja e përzgjedhjes që do të bëhet figurës kandidatit. Në radhë të dytë kjo varet nga vizioni dhe nga ndërgjegjja që ka vetë ky kandidat. Kjo varet edhe nga presioni që do të jetë në selit kryesore të partive politike për sa i përket përzgjedhjes së kandidatëve. Shikoni, ne përgjithsi kemi analizuar të djathën, sepse djatha ka shumë amendësime, ka shumë konjunktura, ka shumë presion në lidhje me figurën e cila do të përfaqësojë, sepse problemi është brenda djathës. Por mendoj që edhe nga e majta, ndonëse unë kam idenë që Zoti Dako dhe jetë përfaqësues si kryesor, por kam përshtypjen duke u nisur dhe nga këto sondazhet e fundit, duke u nisur dhe nga disa indikacione tjera dhe te e majta përsëri ka deri në momentin që nuk do kemi diçka të zyrtarizuar dhe atje ka mendje. Por për të bërë një konkluzion të gjithë ides që hodha, do thosha dy gjëra. Beteja e dushtit do jetë beteja e vërtet mes të majtës dhe djathës dhe do jetë një betejë e vërtet mes moralit dhe pragmatizmit politik. Se për është unë i Tiranën, Zoti Kallëci? Shiko, naturisht që edhe Tirana është betejë më e madhe, sepse gjithmonë Tirana presupozon pushtetin, por Durrësi ka disa specifika cilat unë i përmenda, por që Durrësi ka specifika dhe për faktin e asaj përplasje, asaj trysnie që përbëhet për përzgjedhjen e kandidatëve, e cila ka lidhje pikërisht me atë element që ne trajtuam pak më parë dhe këtu do duket se sa të ndërgjeshme, se sa të përgjeshme, se sa të sinqerta janë të gjitha reagimet politike dhe natyrisht Durrësi do jetë një model në lidhje me këtë çështje. Po të hodhe? Si mund ta shmangim këtë fenomen? Unë nuk do të rresht së përsërituri. Fenomeni shmanget me marrëveshje politike konsensuale. Nëse të gjitha forcat politike nuk hynë ose nuk bien dakord të hynë në garë në pozitat njëjta, atëhere se cila forcë politike do të përdor veglat e veta më të këqija të mundshme për të arritur tek fitoria. Sepse shpeshherë janë veglat më të këqija të mundshme që të garantojnë fitoren. Nëse partitë politike bien dakord që kjo garë të jetë garë programesh, garë modelesh, garë intelektualesh, garë vizionesh, do të hyjë në garë dhe do të fitoj programi më i mirë, vizioni më i mirë, njeriu më i mirë. Nëse nuk bien dakord dhe secila parti politike turret me vrap të fitoj këto zgjedhje me çfarë lloj mënyre që ajo do ta gjykoj të mirë ose të mundshme për të fituar këto zgjedhje, atëherë ne do të kemi ripërsëritje të asaj çka ka ndodhur në të kaluarën, ku secila forcë politike i ka përdorur të gjitha llojet e formave për t'i fituar zgjedhjet. Dhe do t'i përdorim përsëri. Nëse në Durrës ndodh që opozita nën presionin atij misionit të madh që ka marrë mbi vete të dekriminalizimit të politikës, të vi me një mision, me një njeri, me një intelektual, me një përfaqësues të qytetit, i cili do të ketë një program, do të ketë një vizion për ta zhvilluar qytetin e Durrësit, dhe përballë vetes, ai njeri, ajo parti, Partia Demokratike, do të gjej një njeri i cili është i gatshëm të bëjë gjithçka, dhe këtu kam parasysh gjithçka, fitoria do të jetë e zorshme. Fitoria do të jetë e zorshme, sepse o do të përsëritet 2005-a, ose fitoria nuk ka për ndodhur.
në 2005-ën, Fati i qëlloj partijës demokratike, ti fitoj e të zgjedhje. Dhe partija i demokratike i fitoj me mision. Nuk i fitoj as me para, nuk i fitoj as me forcë, po i fitoj me mision. Dhe njerëzit nuk zgjodhen parat, për hirë të vërtetës në të kohë nuk ishte para, edhe kjo duhet thënë, parat dolën më vonë, po gjithsesi, në atë kohë njerëzit nuk zgjodhen parat, por zgjodhen misionin, zgjodhen idealin, zgjodhen platformën, zgjodhen programin, zgjodhen duart e pastra. Dhe Partia Demokratike fitoi. Sot jemi në të njëjtat kushte. Janë zgjedhjet vendore në Durrës dhe nëse do të fitoj misioni, nëse do të fitoj vizioni, nëse do të fitojnë duart e pastra, nëse do të fitoj qyteti, nëse do të fitoj njeriu intelektual që e don qytetin, që don gjithë Durrësin, që don zhvillimin e tij, apo do të fitoj njeriu pragmatist, do të fitoj forca politike që do të bëjë zgjedhjen më pragmatiste, më të keqe të mundshme, që do të zgjedhë një njeri i cili do të bëjë pazar, do të bëjë më trapasdhëllëqe, mjep të tjap, tjap sot kaq, dhe nesër mjep pushtetin për 4 vjet, se kshu i bjen, kshu përkthehet kjo. Nëse do të ndodhë kjo e fundit, mu do të vijë keq, sepse qyteti i Durrësit do të vuaj për 4 vite. Dhe nuk është se do të vuaj nga Partia Demokratike apo do të vuaj nga Partia Socialiste, do të vuaj nga fitoria e marrë në këtë rrugë. Se edhe nëse PD-ja zgjedh njeriu që fitoren do ta blej, do të vuaj ky qytet për 4 vjet, sepse një njeri që blen fitoren nuk i jep llogari askujt. Dhe nëse Partia Socialiste cakton një njeri i cili do ta blej fitoren, prapë ky qytet do të vuaj edhe për 4 vjet tjera. Sepse ai njeri nuk i jep llogari askujt, e ka ble. Nuk përgjigjet përpara zgjedhësve. Dhe këtë zgjedhësit duhet në një mënyrë apo në një tjetër të gjithë ne së bashku ta kuptojmë. Që nëse e shesim, e heqim pronësinë tonë mbi votën. Nuk mund t'i kërkojmë më llogari atij cilin ne e zgjodhëm, sepse nuk e zgjodhëm në fund fundit. Pastaj, se çfarë ndodh me qytetin, me zhvillimin e qytetit, kjo është çështje krejt tjetër. Qyteti i Durrësit, që nga viti 91 e deri më sot, është zhvilluar siç është zhvilluar gjithë Shqipëria. Qyteti i Durrësit nuk ka bërë asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Është dëmtuar po aq saç është dëmtuar e gjithë Shqipëria, është zhvilluar po aq saç është zhvilluar e gjithë Shqipëria. Në Durrës nuk ka rënë bombë bërthamore, as në lule nuk kanë çelur. Siç nuk ka rënë bomba askund tjetër në Shqipëri, dhe siç nuk kanë çelur lule askund tjetër në Shqipëri. Jo, në këtë pikë nuk jam dakord. Jo, sepse kam diçka. Durrësi është betonuar, po Durrësi nuk është betonuar në hava. Durrësi është betonuar në pronën tonë private. Prona private është e shenjtë. Është sankcionuar në kushtetutë. Ky rend ekonomik në cilin ne jetojmë është rendi ekonomik kapitalist i bazuar mbi pronën private. Dhe nëse unë më mohohet e drejta të zhvilloj pronën time private, ky rend ka marrë fund. Kjo tokë e cila është fillon ky rend ekonomik, nëse një njeri don të zhvilloj pronën e vetë, askush nuk ka të drejtë të mohojë atij njeriu të drejtë për zhvilluar pronën e vet, ose t'i jap alternativën. Jam dakord. Kjo është çështë pjesën, jam dakord me pjesën e sepse marrim rastin e kryetarit bashkisë së Durrësit që kemi, të zotit Dako. Po. Për të satën herë ka garën. Jo, për të satën herë ka garën. Për të tretë. Është lodhur Partia Demokratike duke i thënë që zoti Dako betonizoi Durrësin. Asnjëherë nuk ka fituar. Sepse nuk e ka betonizu Dako Durrësin. E kam betonizu unë, ke shtëpia ime që kam bë pallatin mbi tokën time. E ke betonizu ti dhe e ka betonizu gjithë Durrësi që ka bë pallatet të tokave vetë. Dakor, tu kam një optik komplet tjetër. Shikoj. Duhet të thonë që është ndryshe, se nuk e ka fajin Dako për gjithë. Jo, e ka fajin që çkem me të, edhe Dako, edhe ato që kanë qenë para Dakos, jo se s'është vetëm Dako, janë edhe këto të tjerë që përmendon para Dakos, që kanë këto. Kush është problemi? Shqip se po luhet shumë blerim me këtë çështjen që kjo është toka ime private dhe ti nuk më ndalon dot mua që unë të ndërtoj këtu. Jo më zotri, unë të ndaloj. Shikoni shtetet, nuk po them shtetet perëndimore, po shkojmë këtu te këmshit ton.
shkojmë këtu te këto fqinjet e rajonit. Shikoni me kujdes si kanë zhvillimet urbane, shikoni si kanë qendrat e qyteteve, shikoni si kanë akset kryesore. Sigurisht që edhe aty ka pas pronë private, sigurisht aty ka pas pronë private që mund të kenë qenë në zona me zhvillim, por nuk i ka lënë as shteti as po shteti vendor që ato të zhvillojnë si masjevit. Pse? Natyrisht prona është e shenjtë, askush nuk e diskuton sepse sistemi që kemi përqafuar, sistemi pronës private pa diskutim. Por në zona me zhvillime të rëndësishme urbanistike, në zona me interesa të larta të qyteteve, në ato zona shteti ndjek politika caktuara ku i jep paratë, e dëmshpërblen, dhe në ato zona mund të bënte për shembull, po themi ka Durrësit i ka humbur qendra e dytë. Në ato zona mund bëshin zhvillime tjera. Pra shteti ka politika që dhe atë pronari me vlerën aq sa i takon, ta kompensoj dhe atje të zhvilloj qytetet. Por nuk është këtu. Skemi para çfarë bëjmë? Jo, na jemi kadri. Nuk është problemi vetëm këtu. Ky është një rast. Më thoni pak, çfarë ka ndodhur me plazhin e Durrësit? Nuk ka pasur prona private aty. Bala mendes në zonat caktuara dhe u shpikën prona private. Ka dalë prona private në zonat që ka qenë deti, që dikur ka qenë deti dhe tashi është tërheq, ka dalë tokë private. Kanë qenë toka shtetërore dhe maskarada është bërë dhe tashmë nuk rregullohet. Jo, po kompensojnë të gjitha private janë. Pra, dhe të gjitha këto gjëra kanë lidhje me kryebashkiakët e këtij qyteti. Kanë lidhje me ato njerëzit që kanë qenë në ato institutet e monumenteve të kulturës, njerëz që me kollare shikojnë që xhirojnë në studiot televizive dhe japin mend për arkeologjinë i kohë që kanë bën firmat në zona ku sot janë ndërtuar pallate mbi pasuri arkeologjike. Janë ish kryeministra, janë dhe njerëz me pushtet kryetar të KRTSH-s etj. Cilët kanë firmosur për ndërtime që janë bërë në Durrës. Shikoni ndërtime që janë bërë fare pranë portit të Durrësit. Porti nuk mund të zgjerohet më sepse janë bërë ndërtime në vijën kufizuese të portit, cilat e kanë kufizuar në këtë qytet. Dhe këto ndërtime janë bërë me leje. Nuk i vë faj atyre ndërtuesve sepse ato funi fare do shohin interesat e tyre ekonomike. Faji është i këtyre që kanë dhënë firmat, që ja u kanë bërë të lishme dhe që sot janë rregull edhe xhirojnë në politikë, xhirojnë ke shumë ish deputet edhe nga Durrës të cilët kanë vënë firma në ato ndërtime të cilat janë kundër çdo lloj kriteri, çdo lloj zhvillimi qytetit, janë firma kriminale do thosha dhe që nuk kanë mbajtur asnjë lloj përgjegjësie. Dhe pikërisht për këtë pjesë them që këtij qyteti i duhet një njerëz vizionar, një njerëz me integritet, një njerëz me parametra që kërkon qytetaria dursake. Qytetaria dursake kërkon parametra dhe askush nuk do të abuzoj me këtë qytetari dhe me atë që ato e quajnë indiferencë të dursave. Jo, nuk ka indiferencë dursakëve, por indiferenca e dursakëve vjen kur shikon se si mënyrën se si sillet pushteti me to, se si sillet pushteti me qytetin e tyre. Zoti kishte diçka për të thënë? Jo, në këtë pikë nuk kam për të shtuar, vetëm se unë dua të sjell një fakt. Para disa vitesh u miratua plani rregullues i qytetit të Durrësit. U miratua në Këshill Bashkiak. Kaloi pastaj edhe në Këshillin Kombëtar të rregullimit të territorit, u bë ligja, pastaj u pezullua përsëri nga Edi Rama, nuk ka rëndësi. Në momentin që u miratua në Këshillin Bashkiak të Durrësit, plani rregullues parashikon një zonë, e cila është zonë arkeologjike me rrezikshmëri të lartë, ka pasuri të mëdha, pretendohet që ka pasuri të mëdha, por sa kush nuk e din se çka ka, por se nuk e ka pa, por sipas historianëve ka. Dhe ajo zonë ka një kufi. Që fillon mbrapa pallatit të kulturës deri tek Alp Telekomi midis dy rrugëve Aleksandër Goka dhe bulevardit Dyrra. Në këtë zonë nuk lejohet ndërtimi. Ditën që Këshilli Bashkiak i Durrësit është mbledhur për të miratuar këtë plan rregullues, banorët e kësaj zone kanë ardhur në Këshillin Bashkiak dhe kanë protestuar. Pse? Atyre i thuaj, ju nuk do të ndërtoni në tokën tuaj. Por, kjo ishte gjysma e keqes. Gjysma tjetër ishte që nuk u jepe një alternativë. Çfarë do të bënin? Dhe duhet dalë pikërisht e fjala që theksoi Llambi pak më parë, që me vërtet shteti në disa raste për arsye madhore, për nevoja publike e ku diun, të thotë që shiko, pronën tënde nuk do ta zhvillosh në këtë formë, por do ta zhvillosh në këtë formën tjetër. Ama unë do të kompensoj.
pra gjithkohësa shteti jon, bashkia jon, qeveria jon, nuk janë gjendet të t'japin asë në një gjusëm leku, njerëzit të dalin dhe të protestojnë. Dhe nuk të t'japin votat, atje ku pretendohet se të t'japin. Dhe nuk i dhanë. Kemi amfiteatrin e Durrësit. Mbi amfiteatr, ose mbi gjusëm e amfiteatrit, janë një numër shtëpijash, 14-15. Ato shtëpia kanë gjithë jetën që po bien tjeglat, nuk ngulin dot një gozhd, sepse nuk i lën bashkia, dhe faktikisht nuk i lën. Dhe me të drejtë nuk i lën, sepse gjithmonë pretendohet që ai amfiteatër do zbulohet i gjithë. Dhe ato shtëpia do priqen dikur. Por ata njerëz, cilët kanë pronat aty, do kompensohen diku. Pra aq kohë sa ti nuk i kompenson, nga ana tjetër shtëpia do të rrënohen mes Durrësit, janë bërë si barake. Ata njerëz mos kujtoni që janë të kënaqur. Dhe do ta shfryjnë diku inatin e vet. Shiko. Dhe do ta shfryjnë pikërisht tek ti që nuk i lejon. Blerim, për ta zgjeruar, për ta zgjeruar pak bisedën. Shiko, kapi me drejt një element që tregon se sa pushteti është i sinqert me qytetin e vet. Se sa pushteti e don këtë qytet, është e turfshme. Është një maskarad që ka disa dekada që flitet shumë që tot këto shtëpi nuk janë shumë, për shtetin është një fond minimal apo për shtetin qendror, për shtetin lokal që të investoj për sistemimin e tyre diku tjetër dhe për nxjerrjen e dritë këtij amfiteatri, por lekët këtu të ne Blerim shpenzohen për aktivitete ku ti do nxjerrësh fitimin, për aktivitete ku shpenzohen me miliona euro dhe ku ka dhe nuk shpenzon aty ku duhet. Dhe prandaj po them që është shumë e rëndësishme që të fillojnë këtë vend procesi monitorimit, që ti bën një veprim, por ti të monitorosh dhe të kontrollosh për këtë vendim. Shiko, në momentet që ne po flasim tani, mu m'vjen informacioni, madje dhe me pamje që është mbledhur dhe forumi i Durrësakëve ku po diskutohen dhe disa prej çështjeve kryesore që shqetësojnë këtë qytet. Pra çështjet që paktën nga informacionet që vjen, çështjet që kanë të bëjnë me zhvillimet e qytetit, me arkeologjinë, me urbanistikën, apo dhe me çështjet që kanë të bëjnë me korrupsionin janë trajtuar. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që ka një aktivizim të opinionit qytetar, ka një reagim të opinionit qytetar dhe në këtë kontekst e shikoj këto zgjedhje si shumë të rëndësishme, pasi janë dhe në optikën një optik tepër sensibilizuese të publikut i cili don të mbrojë interesat e qytetit dhe prandaj po them që selit kryesore, unë e quajta oborrët, falni për shprehen që po e përdor oborrët, po mendoj që se dhe oborë mbetërore, oborë janë, kështu që gjë e mirë është. Oborë mbetërore, po nuk duhet ta përdorim me pejorativë, po do të trajtoj në çështjen e oborëve që sepse si oborë më duken kur i zgjedhin këto kandidaturët kështu me duan shumë kohë, kanë shumë dilema. Pra, të jenë të kujdesshme në zgjedhjen e kandidatëve, kjo është e rëndësishme dhe kurse për përgjegjësinë e zgjedhjeve, përgjegjësia gjithmonë është ekzekutivi. Do jetë përgjegjësia e ekzekutivit për mënyrën që s'ka punë këtu opozita. Opozita e kishte më parë atë problemin, por një diçka kam ta kontestoj pak Naimin që nuk ka vjedhur vetëm me majta zgjedhje në këtë vend. Ka vjedhur dhe djatha. Dhe ka erdhi një moment që ky fenomen u bën mod, u bë gjë normale sa dhe fëmijët e vegjël e shikonin si një fenomen të natyrshëm. Pra, mendoj që nëse kemi bërë një hap përpara ndaj këtij fenomeni në sensin e vjedhjes direkte, por jo të vjedhjeve të tjera, mendoj që është një shans që të tregojmë në këto zgjedhje sepse po shkojmë drejt integrimit dhe nuk po shkojmë drejt atij modeli tipik të i cili përsëritet këtu dhe që po i bllokon perspektivat këtij vendi. Jo, un duhet po të ritheksoj atë që tha Llambi, ndoshta un do ta ritheksoj me fjalë tjera. Qyteti ka nevojë për diçka ndryshe. Dhe kjo fillon me zgjedhjet. Pra, ne zgjedhim, me 21 qershor do të zgjedhim. Ne shpresojmë të zgjedhim diçka ndryshe, ose un shpresoj të kem mundësinë të zgjedh diçka ndryshe. Dua
që përballë meje të kem mundësinë të zgjedh diçka ndryshe. Gjasat janë që Partia Socialiste do të dalë me zotin Dako. Sipas gjithë asaj që shohim, kryeministri erdhi në Durrës para disa ditësh, bëri një inaugurim dhe një inspektim. U përkthye si mbështetje për zotin Dako. U përkthye si mbështetje për zotin Dako dhe faktikisht tash ai që ka sy dhe vesh ashtu është shef. Sepse Rama bëri edhe pak shaka me Dakon, kështu që zgjedhur edhe kodën e veshjes në formë turisti ndoshta. Kështu që këshilla zotin jo, Dako. Don përtej le të themi fjalëve që ata përdorën, por shakaja në vetvete tregon një lloj afrimiteti që ata kanë, që marrëdhëniet e tyre nuk kanë ndryshuar përtej pavarësisht llojeve që ngjojnë poshtë lart, që do thotë që Dako është kandidati i Partisë Socialiste. Puna është që ne të gjithë e dimë që të dyja partitë politike, qoftë PD, qoftë PS-ja, shpallin e kandidatëve e bëjnë një minutë para tjetrës apo një minutë pas tjetrës. Kështu që ne të mos pretendojmë kot tani që njëra të shpallë sot kandidatin dhe tjetra mos një muaj, nuk ka për të ndodhur, të dyja dhe shpallin njëkohësisht, siç ka ndodhur gjithmonë. Në këto kushte ne do rrim presim. Sepse ka një problem e majta, jo, ka një problem e majta në Durrës, ë. Nëse e majta në Durrës, po flas para 10 vjetësh, ka pasur shumë alternativa, ka pasur shumë figura dhe figura me potencë, figura të cilat ishin kishin peshë në opinionin publik dhe ishin, domethënë, konkurent për këto lloj postesh, ë. Apo dhe ku kishe se çfarë përzgjidhje, nuk shikoj momentalisht në një rival të zotit Dako, ndoshta nga konfiguracioni që është bërë degës PS-s apo faktor tjerë. Më tregoni ju lutem një emër që ta shikoj në Durrës si rival të zotit Dako. Tash kjo për të majtën, m'falem, kjo për të majtën ka dhe të mirën që ato e kanë pas ndoshta të thjesht zgjedhjen. E kam pas të thjesht, po ndoshta ka dhe anë negative që ku ka konkurencë, ku ka shumë figura, ti ke edhe mundësinë e përzgjedhjes. Pra, prandaj tash që Durrësi është pak specifik dhe në këtë drejtim krahasim me qytete tjera. Pra, ku e majta duket që ka një lojtar i cili ka kohë që luan dhe do të luajë edhe këto zgjedhje, ndërsa e djatha vazhdon me dilemat e saj. E djatha ka dilema, e vërtetë është. Ka dilema dhe ka dilema të mëdha me ç diskutohet nëpër media. Puna është, a do të përdojë djatha një Dako tjetër, apo do të përdojë të kundër të në Dakos? Çështja është që Dako tjetër ka fitu dy palë zgjedhje dhe në rrëtë e tërra, që varet si e shikon, të, pra pare po themon, ka dy lojgjesh, ka përzgjedhje pragmatiste, ka dhe përzgjedhje tjetër që ka të bëjnë me idealiste. Për aqë kohë sa ne diskutojmë, dhe themi, politika jonë është smurë, ka probleme, dhe një nërë këto probleme është edhe kriminalizimi saj, dhe ne duhet të dekriminalizojmë, duhet të pastrojmë, pra duhet të japim politikës moral, sepse jo do mos dëshmërisht kriminelit me armë brez janë në parlament apo janë në përbashki, por janë, le të themi, ndikimet, pretendimet, format që sjellin, që ndikojnë tek të zgjedhurit tanë. Politikës ne duam të japim moralin, duam të japim etikën, duam të japim pastërtinë vet. Nëse flasim për këtë, nga ana tjetër, kemi zgjedhjet vendore. Zgjedhjet në vetvete kanë problematikat e veta që i kanë pasur gjatë gjithë viteve. Problematikat cilat vendi ynë është munduar t'i zgjidh, le të themi, me ndërhyrjet her pas hershme në ligje ku di unë. Deri diku i ka zgjidhur, na ka dalë ky problemi i fundit tani i blerjes votës që na doli në 2013-ën, e çik më vonë Korçë që doli haptas fare. Janë verifikuar raste edhe para 2013-s, edhe në Durrës po ashtu, dhe në këto kushte ne duam t'i pastrojmë. Si pastrohet? Pastrohet edhe duke prezantuar, nëse duan, duke prezantuar një ideal. Pra, njerëzve duhet t'u jepet vizioni, ideali, misioni, platforma, programi, nuk e di, gjitha këto së bashku ndoshta. Duhet t'i jepet një gjë më e madhe se sa
pragmatizmi i blerjes apo i shitjes së votës. Sesa pragmatizmi i shtyrjes së një dite, dy ditësh, një jave dhe pastaj ndetja 4 vjet nën hije. Një duhet t'u jepet njerëzve një gjë më e madhe. Qofse do pragmatizmi një thjesht do mlejoj blerimin. Nëse kjo ndodh, ne. Nëse kjo ndodh, zgjidhja ka lidhje me këtë që thua. Qofse më të ta marrën atë pyetjen. Meqense do jemi mësuar me këtë pozicionin e atij që pyet. Po këto dy palë zgjedhje që ka humbë PD-ja, si ka qenë zgjedhja idealiste apo pragmatiste në Durrës? Shiko, herën e parë, Partia Demokratike humbi për arsye që gjenden brenda Partisë Demokratike. Sepse, nëse, njerëzit do të votonin për ideal, për program, për platformë, për kudion, për mënyrë qeverisje, etj. O do zgjidhej platforma Armand Delitit, o nuk kishte për pasur zgjidhje tjetër. Rrezik 99.99% njerëzit do votonin për programin Armand Delitit. Mund të ketë qenë programi, unë personalisht e kam lexuar dhe kam përshtypjen, këtë s'ma ndryshon njëri mendjen, programi më i mirë që mund të jetë paraqitur në herë Durrësit, nga një kandidat i mundshëm për kryetar bashkie. Nuk fitoj. Arsyet gjenden brenda Partisë Demokratike. Sepse Teliti humbi me 380 vota. Dhe kam përshtypjen që asvet Dako nuk e besoi që fitoi. Herën e dytë pastaj Dako e kuptoi lojën. Dhe fitoi me 3800 vota. E shumëzoi me 10 fitoren e vet. Pak nga zotësia e vet, pak edhe nga pazotësia e Partisë Demokratike. Si e shikon gjendjen të se po ta marr po edhe pyetja e fundit kjo. Si e shikon gjendjen e PD-s duke i bërë një krahasim me gjendjen aktuale që është tani dhe me gjendjen që ishte në zgjedhjet e dyta ku përsëri humbi? A ka ndryshime që mund ndikojnë pozitivisht në zgjedhjet e ardhshme? Sepse vërtet janë emra, po janë dhe zgjedhje politike, jemi realist. Nëse do t'i shkojmë logjikës ose analizës së asaj çfarë ka ndodhur para 8 vjetëve në zgjedhjet lokale dhe asaj që ka ndodhur para 4 vjetëve në zgjedhjet lokale, unë nuk kam një pritshmëri të madhe që PD-ja do bëj prapë zgjedhjen e Durrës së radhe. Sepse kam përshtypjen që PD-ja do të bëj një zgjedhje krejt kundërt me zgjedhjen që bëri me Telinin dhe me zgjedhjen që bëri me Xhaferrin. Pse ndodh kjo? Po ndodh sepse puna është fiton me Telitin? Jo, humb. Të zgjedhim të kundërtën e Telitit, që të fitojmë. Fiton me Xhaferrin? Jo, humb. Atëherë të zgjedhim të kundërtën e Xhaferrit që të fitojmë. Që do të rezultojë strategjika burrë në këtë rast? Atëherë le ta lëmë për të. Fusha e lojës është. Le ta lëmë për të verifikuar tani. Fusha e lojës është shumë e keqe. Nga informacionet që kam, na im pritet që së shpejti dalë dhe emri nga të paktën nga djathtë. Dhe natyrisht kur të sqartësohet dhe emri do kemi edhe mundësi të bisedojmë më konkretisht pa unë nga jo informacion, por nga një gjë që është publike. Para fundit muajit emri nuk del. Uroj që mos dalë me prill, se pastaj do të kemi probleme të tjera për të shpërt çështja doshi, domethënë. Para fundit muajit emri nuk del. Pse blerim e lidhe edhe këtë çështje me çështjen doshi. Dalja e emrave ndoshta nuk do të prishë këtë trovel që po shohim. Jo, e di si është puna, se kjo çështje e doshi tash është bë aq e përgjithshme sa dhe ato fëmijët e vegjël kanë filluar ta shikojnë si çështje që ka lidhje me ato, domethënë është amplifikuar aq shumë, po unë kam prikse gjërat që amplifikohen këtë vend përgjithësisht. Problemi i çështjes doshi është që Partia Demokratike nisi misionin e saj, Partia Demokratike dhe opozita, misionin e saj të dekriminalizimit të politikës, kur çështja doshi nuk ekzistonte. Dhe çështja doshi doli rrugës. Dhe faktikisht çështja doshi doli rrugës dhe me thënë drejtën e çoroditi pak këtë dekriminalizimin e politikës, sepse nuk ishte u zmadhua pak sa si shumë, se u përfshi dhe kreu i parlamentit. Dhe në këto kushte, kam përshtypjen që edhe Partia Demokratike është gjendur pak e pa përgatitur.
përballë. Se ka pritur që të shkonte këtu për masën? Jo, Partisë Demokratike i Leverdiste politikisht që çështja të qëndronte në parime. Dhe për aq kohë sa çështja qëndronte në parime, e keqja, e mira, kriminalja, jo kriminalja, moralja, e ku dëgjoj unë, gjithë jemi dakord me këto gjëra. Dhe për aq kohë sa Partia Demokratike qëndronte në misionin e vetë të dekriminalizimit të politikës pa përmendur emrat veçantë, gjithë ishim dakord, kishim një konsensus të përgjithshëm. Në momentin që na doli Tom Doshi, Partia Demokratike gjendet e dyzuar tani, ta mbështesë, mos e mbështesë, të bëj protesta, të mos bëj protesta. Bën protesta, por nuk ja përmend emrin aq shumë sa duhet. Don ka një lloj dyzimi sepse shumë e rëndësishëm ky aspekt që kapi na jemi në këto kushte pritet pak edhe përfundimi i kësaj çështje. Çfarë do duket kur të votojnë për jo, ka dy ka arrestimin ose jo kjo çështje kjo shkon për te dekriminalizimin. Ka dy paralele. Ka dy paralele sepse Partia Demokratike është pak e dyzuar edhe për faktin tjetër që nëse deri dje ky zoti Doshi ishte ndër njerëzit më radikal dhe më problematik përsa i përket edhe të djathës, duke përmendur rastin e protestave për raste të tjera, më pas që ndrimi anonte nga zoti Doshi pavarësisht se jemi në kohë rrethana të tjera. E njëjti që ndrim dhe me zotin Meta, nëse zoti Meta ishte partneri kryesor i PD-s, i qeverisjes dhe deri dje ishte edhe personazhi kryesor për sa i përket integrimit, por pas qëndrimi ndaj zotit Meta ndryshoi. Dhe nga këto element them që ka ardhur momenti që opozita shqiptare, ka ardhur momenti që Partia Demokratike të reflektojë dhe të krijojë besueshmëri tek njerëzit e tek publiku, pasi në momentin që ti ke besueshmëri, ke dhe moral. Jo. Në këndvështrimin tim morali është shumë i rëndësishëm. Por morali nuk përkthehet dot në rregull dhe ligje. Nuk është përkthyer asnjëherë, s'ka për të përkthyer dot asnjëherë. Në zgjedhjet e kaluara ne patëm një lloj, nuk e di, kodi etike. Ose kodi sjelljes mirë. Sa u respektuos, bën. Dion se si u quajti, vunë një emër. Ku e nënshkruan gjithë forcat politike, shpesh herë bëjnë edhe me shoqërinë civile këtë lloj nënshkrimi. Çështja është sa çfarë lloj force ka? Çfarë lloj force ka? Dhe forca kanë përshtypjen duhet të qëndrojë brenda vetë partive politike rradh parë, në vullnetin e tyre, dhe së dyti duhet të qëndrojë tek publiku, tek njerëzit, tek votuesit, tek ajo se çfarë kërkojnë njerëzit. Tek ajo se çfarë pazari në kuptimin e mirë të fjalës bëjnë njerëzit me votën e tyre. Pra, unë të jap votën që X parti, X njeri të më drejtoj mua për 4 vjetë, ama unë e di që ky njeri dhe ky parti, ose kjo parti, do më drejtoj në këtë mënyrë. Do më drejtoj me këtë program, do më drejtoj me këtë vizion, do më garantoj këto gjëra. Nëse ndodhë kështu, ku ta gjejmë. Nëse përballë në këto zgjedhje vendore që janë më të afërta me 21 qershor apo në zgjedhjet e tjera parlamentare kur të vinë, do të garohet me programe, do të garohet me platforma, do të garohet me njerëz të moralshëm. Pra, e gjithë gara do të ketë moral në vetvete. Atëherë dhe njerëzit do të zgjedhin alternativën më të mirë të mundshme. Atë alternativë që ata besojnë në fund fundit që është më e mira e mundshme. Sa askush nuk i hyn askush nuk e din, le të themi, se vota është në fsheft. Por, në momentet që gara ndryshon, gara nuk është e barabartë, gara është ndryshe, njerëzit nuk e shohin votën si formë për të zgjedhur qeverisjen e vetë për 4 vjetë, qoftë në Durrës tani me 21 qershor, qoftë më vonë, por e shohin si, nuk e di, na këtë votën time dhe më jep një gjë që unë ta kaloj javën, se edhe kjo ka ndodhur, se në Shqipëri jemi, me 20.000 lekësha u gjendën njerëzit në përdur me 20.000 lekësha dolën dhe në televizor, dhe në këto kushte, 20.000 lekë 4 vjetë qeverisje nuk shkanë. Unë i kuptoj lobet, unë i kuptoj ndikimet që ka pran partive politike nga grupet të ndryshme interesi që përmes financimeve gjitha këto, por ajo përkthehet në regula loje, përkthehet në ligje, nuk përkthehet në korrupsion.
nëse një lobby caktuar, nuk e di çfarë, ekonomik, financon një parti politike, çështja është që nesër kur ajo parti politike të vinë në pushtet ul 1% taksat. Se po të ishte që njerëzit me dy parë me në kokë do votonin, ashtu si duhet votonin, i binte që të mos votonin Partinë Socialiste në 2013-ën, se Partia Socialiste thoshte që do t'i rris taksat. Dhe nuk ka njeri në botë me menjet këthjelët, që voton një njeri dhe voton një program politik, i cili thot që unë do rris taksat. Për kundrazi, voton atë tjetrin që thot unë do t'ull taksat. E vërteta është që Partia Socialiste, në 2013, gjitha thoshte do t'i ull, do t'i ull, do t'i ull, do t'i ull. Me çmim energjie, me çmim me TVSH, me kudion, përveç taksës për biznesin, atë thoshte do t'a rris. Po njerëzit nuk prekin shumë nga kjo gjë, sepse biznesi është një pjesë e vogël e... Në ndodhe krejt e kundër ta. Të shohim tani, që do ndodhi? Kjo çështja e blerjes votës një dhe e marrjes votës nëse do t'a quajmë ne me mashtrim, duhet marrë fund. Të kalëzë një mesaj të fundë për të mbyllur. Atare, mesaj im do t'ishte kuj që është koha të zgjidhet mes pragmatizmit dhe idealit. Është koha që politika shqiptare të pastrohet dhe është koha që qytetet tona t'i drejtojnë njerëz që janë në nivellet e qytetarisë këtyre qyteteve. Ky është. U di kalëshu, u di hodhu, ju falenderoj që kisha sot në emisionin Këndvështrim. Faleminderit dhe ju. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim me gazetarët Lambi Kalëshu dhe Naim Hoti. Bashkë diskutuam për dekriminalizimin, temë e cila do vazhdojë edhe emisionet e tjera. Natë e mirë.